zgjedhjet janë bërë në 3 qershor. Ndryshe nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili deklaroi se opozita e pranon propozimin e presidentit Meta për tri palë zgjedhje më 13 tetor, kryeministri Edi Rama nuk lëkundet në qëndrimin e tij. 13 tetori për mua është njësoj si 12 tetori, si 14 tetori, si 15 shtatori, si 6 nëndori. Pas afro 5 orë diskutimesh në mbledhjen e kryesisë, kryeministri tha se është i gatshëm të dialogojë dhe të ulet në tryez për zgjidhjen e krizës politike, por jo të diskutojë mandatin e tij qeverisës. Jemi absolutisht të disponueshëm për të ulur në tryez me të gjithë, për sa i përket pastaj kushtetutës, ligjshmërisë nga njëra anë dhe mandatit tonë qeverisës, këto nuk janë çështje që ne i kemi për diskutim me askënd tjetër. Fokusi i mbledhjes së kryesisë socialiste për të dytën herë brenda javës ishin rezultatet e votimeve të 30 qershorit. Filozofia ime dhe filozofia jon ka qenë dhe mbetet mos flem mbi dafina. Çdo fitore, siç ishte dhe fitoria e 30 qershorit, nuk është një arsye për të mbyllur sytë për para problemeve. Një ndër vendimet që u morë në mbledhjen e kryesis, ishte dhe zhvendosja me një ditë e datës së punimeve të asambles për shkak të mos raakordimit të agendës e socialistëve. Ajo do të mbahet më 23 korik në Palatin e Kongreseve.